Drejtësia shpejt do të vijet në vend, tha kandidati i lëvizjes vetëvendosje për kryetar të Prishtinës Shpend Ahmeti, pas dënimit të 4 aktivistëve të kësaj lëvizje. Ahmeti tha se ashtu si që ndryshuan për 4 vite Prishtinën, duke qeverisur bashk me qytetarin, ashtu do të veprojnë edhe në 4 vitet e ardhshme. Po t'i shpallnin sot, froshin Adeën, Egzonin dhe Adveun, të pafajshëm, ata do t'a shpallnin fajtor vetën, pasi që Prishtinën e nxjerëm nga podrumi në përdhes, synojmë të ngjitemi edhe në më shumë kote. Por ajo që është e rëndësishme, e kthyem drejtimin e komunës duke shkuar poshtë, tashmë ngjitemi lart. Koalicioni i Lëvizjes Vetëvendosje e i Aleancës Kosova e Re është koalicioni shpresës e i fitores, tha Selim Pacolli nga AKR. Në 20 vitet tashme nuk do të ketë vend në Prishtinë për tjera subjekte politike që të qeverisim, por ne të qeverisim bashkë. Kryetari i Lëvizjes Vetëvendosje Visari Meri u shpres se do t'i përgjigjen me mobilizim dënimit të 4 aktivistëve të vetëvendosjes, thas se me Shpend Ahmetin dëshmuan se komuna mund të qeveriset me qytetarët. Ky dënim synon të ambuloj vdekjen e Astrid Deharit. Sa më shumë që na kanë sulmuar, as më shumë na kanë bindur që duhet të vazhdojmë. Ndërsa deputeti i Lëvizjes Vetëvendosje Albin Kurti tha se 19 nëntori do ta bëj vitin 2017 vit të Lëvizjes Vetëvendosje. Me qeverisjen e Lëvizjes son, me Shpendin kryetar, kishim komunë të zhvilluar dhe demokratike, ku lartësia e ngjitjes nuk është rehati dhe liri, por punë dhe përgjegjësi. Në balotazhin e 19 nëntorit për kryetar të Prishtinës, kundër kandidati Shpend Ahmeti të Lëvizjes Vetëvendosje, është Arban Abrashi i LDK-s.